Kremlini tha sot se SBA, NATO dhe disa vende europiane po inkurajonin Ukrainën të vazhdonte atë që ai e quajti luftën e pakuptim të Kievit me Rusinë dhe akuzoi ata për përshkallëzimin e tensioneve në javët e fundit. Ishte zëdhënës i Kremlini Dimitri Peskov ai që akuzoi disa vende perëndimore për rritjen e tensioneve në javët e fundit, duke lejuar Ukrainën të përdor armët që kishin furnizuar kundër objektivave brenda Rusisë, diçka që SBA-ja nuk ka pranuar ende publikisht. Vendet antare të Aleancës Atlantikut të Veriut, Shtetet e Bashkuara në veçanti, kryeqytetet e tjera europiane, ditët dhe javët e fundit, ka nisur një raund të ri për shkallëzimi. Ata po e bëjnë këtë qëllimisht. Ata po inkurajojnë Ukrainën në çdo mënyrë të mundshme për të vazhduar këtë luftë të pakuptimit. E gjithë kjo natyrisht do të ketë pasoja të pashmangshme dhe në fund do të jetë shumë e dëmshme për interesat e atyre vendeve që kanë marrë rrugën e përshkallëzimit, thamë tej Peskov.